Për shumë meshkuj, ekzaminimi fizik dhe përgjigjja disa pyetjeve që kanë të bëjnë me historinë mjekësore janë gjithçka që nevojiten mjekut për të diagnostikuar disfunksionin erektil, si dhe për të rekomanduar trajtimin e duhur. Në rast se do të keni një gjendje kronike, mjeku do t'ju rekomandojë edhe disa analizat e tjera. Si, mirë, si ka lëmë. Odone. Mëndes. Unë ka marrë se kam një problem me në lidhje me ereksionin. Kam rreth 2-3 muaj që nuk kam ereksion. Po. Në rrëtë parë, si keni emrin? Unë që jem Andrea. Andrea, së vishim Andrea? 28. A keni ereksion në mëngjes? A të forcohet penisi gjatë natës ose në orët e para të mëngjesit? Në mëngjes mund të them pak, po probleme më të madhe kam në marrëdhënie. Në marrëdhënie. Kurse gjatë natës, gjatë mëngjesit ju spara e ndjeni që të forcohet penisi ashtu siç duhet apo? Jo. Vuani nga një sëmundje? Për shumë ke diabet, ke hipertensione, jo. Deri tash ju nuk vuani nga asnjë lloj sëmundje. Të paktën me sa di kam bërë kontrolle, po që nuk di të vuaj nga një nga këto. Nuk vuaj. Ilaçe për një problem tjetër ju nuk merrni. Jo, jo. Nuk merrni. Domethënë ishte mirë e bukur kur ndodhin këto gjëra. Një pyetje tjetër është, a pini duhan? Po. Jeni duhan pirës, pa. Fumator, ë? Po. Prej sa e kohësh e pini duhan? Diku te 8 vjet, 9 vjet. 8 vjet. Shumë keq. Sa cigare pini ditë? Një paket. Një paket. A keni ju faktor psikologjik të cilën do të bëj që ti të arbuash këtë punë, dhe do të nëndërhyjë në mardhënjët seksuale? Mund tem që kam pat probleme në punë, po nuk ditë të them sa mund t'i kem lidhë psikologjikisht në momentit që kam dohë. Unë do të jap një dy analiza për plotësuar gjendjen që kemi, e? Më kupton? Këto janë analiza që ti do bësh, në një laborator biokimik për të parë dhe për të vendosur se ç'do bëjmë te. Dakor? Po. Atëherë, pacienti paraqitet pranë laboratorit ton me një listë analizash të përshkruara nga mjeku androlog, ku bën pjesë një bilanc biokimik përmes të cilit mjeku merr një informacion të përgjithshëm për gjendjen e pacientit, gjithashtu përfshihen glicemia dhe hemoglobina e glukozuar për të përjashtuar një diabet. Sëmundje që ndikon në shumë procese në organizëm, midis të cilave dhe në problemin për cilën dyshohet pacienti. Gjithashtu është paneli i hormoneve të sistemit riprodhues, ku bën pjesë hormoni folikulostimulues, hormoni luteinizues, prolaktina, testosteroni, gjithashtu është përshkruar dhe është kërkuar dhe hormoni stimulues i tiroides. Të gjithë këto hormone bëhen për të parë rezultatet. Nëse do kemi një alterim të këtyre rezultateve, mjeku orientohet për shkakun e çrregullimit në fjalë. Gjithashtu, rezultatet e orientojnë mjekun për trajtimin që ai të jetë më i miri dhe të shohë deri ku mund të arrijë përmes këtij trajtimi. Nëpërmjet analizave, pra anamnezën që ti më dhe, mënyrën se si ndodhi, gjendjen tënde klinike, vizita që ti bëre, analizat që ne kemi përpara, konstatojnë në një gjendje që ka të bëjë me insuficiencën arteriovenoze të penisit, pra që ka shkaktuar disfunksionin erektil, pra impotencë seksuale. Jam i sigurt që marrim mjekimin. Ty do të kalojmë dhe të da kalojmë këtë moment jashtëzakonisht shumë shpejt. Dhe ti do t'jesh në gjendjen tënde shumë të mirës, biles mund të them se shumë mirë se ç'ke qenë përpara. Mjekimi do merret për Andrea 30 tableta, 30 kapsula për një muaj. Gjatë së kohë, mbas një jave të marrjes mjekimit, ti do të tentosh për të bërë marrëdhënie seksuale. Po të them se ndoshta e mund të jem thuaj se jam 90%, 100% i sigurt që gjërat do shkojnë shumë mirë. Dakor? Shumë faleminderit. Kjo është receta që ti do marrësh, analizat po do t'i kesh në me vete, po mase ku do na duan për në herë tjetër. Sidoqoftë, uroj gjithë mirat. Shumë faleminderit. Të shkuara, ha?